Konfrontimi jashtëm midis Saras Karaj dhe Romeos shton një dimension të fortë tensioni në shtëpinë e Big Brother. Sara, në këtë debat intensiv, shpërthen me akuzat se Romeo është një njeri I keq dhe duhet ta mbylli gojën, duke e ftohtëzuar atë të mos flasë kot për banorët e tjerë. Sara duket e acaruar dhe e vendosur në qëllimin e saj për të kritikuar Romeon, ndërkohë që shpërthen me akuzat të forta. Ajo mund të paraqesë shembuj të caktuar apo ngjarje konkrete për të mbështetur pikpamjen e saj se Romeo është një ndërprerës dhe nuk ka asnjë të drejtë të flasë më kot. Romeo, nga ana tjetër, mund të përgjigjet me sinqeritet dhe të mbrojë veten. Ai mund të përpiqet të kuptojë arsyet pse Sara e sheh atë në mënyrë të tillë dhe të ndajë mendimet e tij mbi kontributin e tij në shtëpi. Ky konflikt shton tension në dinamikën e shtëpisë, duke ndikuar në marrëdhëniet midis lojtarëve. Shikuesit do të mbeten të përfshirë në zhvillimet e këtij debati, me kureshtje dhe padurim për të parë se si do të zgjidhet dhe çfarë pasojash do të ketë në atmosferën e Big Brother.